Komandanti i Komandës së Forcave të Përbashkëta të NATO-s në Napoli, Admirali Stuart Munch, tha se do të vazhdojë partneritetin afatgjat me Serbinë dhe shtoi se marrëdhëniet e forta mes dy palëve janë të mundshme dhe pa hyrjen e Serbisë në aleancën ushtarake. Në një intervistë për agjencinë e lajmeve Beta, admirali tha gjithashtu se NATO i bën thirrje Rusisë që të luajë një rol konstruktiv në Ballkanin Perëndimor, por tha se për fat të keq, ajo rregullisht bën pikërisht të kundërtën. Munch u ndal në Beograd për të marrë pjesë në ceremoninë e dorëzimit të shefit të zyrës ndërlidhëse ushtarake të NATO-s në Beograd, por ai nuk deshi të komentojë qëndrimin e Beogradit ndaj Moskës, pra refuzimin e saj për të vendosur sanksione. Ai takoi ndarazit të martën presidentin serb Aleksandar Vučić dhe ministrin e jashtëm Ivica Dačić dhe tha se përfaqësuesit e NATO-s shohin rregullisht aktivitete hakerimi, dezinformim, friksim dhe aktivitete të tjera destabilizuese të Rusisë në Ballkanin Perëndimor. Ai shtoi ndërkohë se KFOR-i është duke e monitoruar nga afër situatën në veri të Kosovës dhe përsëriti se misioni i NATO-s në Kosovë është plotësisht i aftë dhe i gatshëm të sigurojë një mjedis të sigurt dhe liri të lëvizjes për të gjitha komunitetet kudo në Kosovë, në përputhje me mandatin e bazuar në rezolutën 1244 të Kombeve të Bashkuara të Këshillit të Sigurimit nga viti 1999, që nga tetorin ne kemi shtuar praninë ndër të tjera, duke shtuar forca, si dhe patrullimet në veri të Kosovës këtë javë. Presim që të gjithë aktorët të jenë në koordinim të ngushtë me misionin e KFOR-it dhe të përmbahen nga demonstrimet provokuese të forcës, në mënyrë që të ruhet siguria e të gjithë komuniteteve, tha ai.